Ku e zoti shpis? S'po kres ka kum bre dreja si e hon. Ku e zoti shpis? A, hajde, hajde! A një kësajt? Po, po! Kallzo bre hollë qysh çelet qikjo derë. Pa, ka perezë djuar jam, haj me do të haj. A, kjo veç ka ka, ka qitë se kështu, po u çel ka. Kështë e ka ka me. Ha. Kjo ka. Qa zhytë kur se pas në papa. Ha. Pa moce. Ha. Që që? A unë Konstanti mutë ta? Qysh? Unë Konstanta qysh po thënë? I kujna? I motit vallohet. Jo, jo, në Konstantë për kanalizime për këse është një koleg tjetër, unë jo për ata, si mo. Ah. Ja ti për që e morë e hollë? Ashtë zëtë, jo s'po di sëftë jem të të pa. A i një mirë, ja, qysh jeni, ja, qysh po kaloni këtu në katëna? Vallohe bre lëke mirë, pa se plet qështu të munu me pa shpurdhëm ka pak qështu për Po shpurdhni, a? Pa shpurdhëm, valloj, sa po munëm për bashë, për ty e ka të shpurdhë. Se plo akoma, të Po shpurdhë. di që sa se këni pagu për lokën e hollë? Sa zëtë hedhë zi plako që ka bo, të ka bo. Unë i marrë më ka qu shefi me jau këput për lokën. Me këput bërllëgën, mo. Po, vallaj me t'jau këput, rrëm. Mo, jo ke mos e këput bërllëgën, mo, veç edhe bërllëgën, a, se s'la dit pa orë pa këput diçka. Ha. Se s'me paguni, normal që jau këputëm. Pas pa di e lëkën që auto bo plakës e vallohe, mo vetën e sharë dhe kisha me këput bërllëgën, me pagua, qysh po thënë, mo, be lëkë mos e këput. Mo. Jo, jo, që se paguni, sa do në jau këputi rrëm, kështu. Bërllëgën ta këputi hollë, në vend ta këputi. Se, po, po, se këput, se po. Shefi më tha se kam pagu, tha që 8 muj bërllëgën shka këput jau. Se dhëtë tash unë s'po dhja se te dhe që vesh ploku këtë po vetën plesë, për mu vetë ploka. Kua ploku? A, vallohe, më gjo, më gjo që të të i rek, e ka qua me pi ujë. Ha, më gjo a shkue. A ki pare ti me vete, a pe pagu bërllëgën, a pe jau këputi? A sa dhëtë, në më prenë, në më prenë, ty besën ka qëllu asë në cëmë. Ha, ha, nuk di lëke, basa dhja jesë s'më ka qëllu sen, sen s'më ka qëllu e, që, se me lëke, po bona hërë, po qa me të bo, vallohës, po kanë, sa të kësha jep, mos me këput ata bërllëg, se ranë. Unë nuk pe di e lëke, qa ke me pagu na bërllëgën, për qa? Qysh për qka? Sa zhyt. Bërllëgën që pe gjunin kontejner, normal që do me pagu ata. Pa sa zhyt e kurja! Pse? Pse kur? Se na kur të bërllëgën, se gjujnë na kontejner, veç aty s'kaj konta, vetë bërllëgët e lam. Aq, shekte, ku. Jime, e tash po do me pagu që s'me gjujshin kontejner, a? Pa me pas gjunë kontejner, e kësha pagu, e pa, na veç së rënë që ashtu që hajtë. Jo, ti do të me pagu dy fish. A di ti si vjen ai punëtori me kamion, me kaci e merr e ngarkon kontejner? U, se jam të ta shtijon ato me kope me ngarku me s'ka ko. Qa, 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 qa. Allah, jele së shuaj, së më intereson mu. As mu së më intereson, unë du me këput. Mo, më se këput, më se këput. Ha. Po i hollë. Hej. Po i gore jam ka bëj se si marrë se s'këputet bërllëgu ai qyqe. Allah, hila për sigarete, sa. Ai gore jam ka bëj. Dua në plot, pas pas zëtë ka zamir, për rujse, po u këtrajse. Qa do me këput në bërllëg? A qa ka me këput në bërllëg? Ashtë zëtë zi, tha, zaharu dole dhe bërllëgën, po ta këputi, ta zë s'ka lëqë, gjithë s'ka po dëptjes, po dëptjes, hajde. Ha. Unë e marrë me këput ujin, hollë. Ujt? Ha. Vallohe, për që të merë në qafë. Qysh merë në qafë? Pas të zëtë që këput u e dhja që lëke du duart me ke këput. Po ti kur e di që ti këput duart do të me pagu. Po vetë sa kesh ato pas të zëtë. Në që, e, që. Syk ti qetë. E mos e qëtë se... Gjëna është mos me pagu këta ujë. Që që Ha, pas të zëtë e lëke me këput duart, vetë sa kesh të lo do tesha kum lo kryet. E do tesha po do të me ndrue, se po shkaj në përboshe. Qyre se po tam, a lon ti tesha, a nuk lon, mu nuk më intereson, mu shefi më thash këputja ujt rrëm. Se unë veç bëjsh hajgore për bërllëg, se bërllëgës këputet. Edhe këtu ka të në gjunë, ka dhënë, sa ka më intereson mu për bërllëg, se jam kompetent në për atë punë. Që tash kom me t'ja këput rrëm që aty, e kallzoj plakut, vjen e pagun atje, tani ja bojna, e pagun edhe çkëputjen, ky, çky, kyçjen, që tash po ja u bëj çkyçjen. Allah i sa s'përshegajtë se ki për me. Jo, Allah, që tash pikë për me e kam, Allah, hile, mos se- me mend qofë, mu me djorë jam vallah veç në gjëna. Mos me, du duhet me ke këput, du Po, duhet. keq është të pa tani, jam lodh për juve, jam Allah, gjëna ju. hile, pro me të vetë diçka. Qa më me? A kje nënë? S'kam nonë. Ju, a, u, po më Jo. dhëmë se. A ki boba, djole, a boba, a ki bob? S'kam as bob. Uj, gjënohi, dhët, gjëna të ka. A ki grua, djole jam, grua, a ki grua? Jo, single jam, pa martu jam. Mos, Shit. mos më qitë pyetje këto, mos më të koncentra. E me dhjetë edhe diçka veç pak a dole, Allah hile, a ki doshnjë e? Holl, të ja keni ishtë po bëj gore me mua, çka? Po jo me veç thash, a po shë që e në gjëna më mosë po të vete, ta na i kije. Kur gjë s'kam heq, para me edhe, edhe dona ti ku më harrun kërë. E, shqyqër, Mos e keni, tu ka mos ka keni bëm, bre dona tujit? a pa dhe me këput keq të për një ma, Po, po, jo, jo, po, ja, këput, veç, a, a keni dona tujit, bre, holl? Mos keni dona. Dona për lyep. Po kësi tujit, a di si zgjanuhem. I ku o bje që do që atu në shkollë, a po vje me mose i ka qitë në të kast atje nalt, pasha zëtë e lëkën shumë e vogël, po tut na po në këse fadhimte, a po vje i mes aty në fyjek Unë nalt. s'kallxam ku janë. Anë, hajde mere. Hajde. Hajde djulje. Hajde, hajde mrena se vallohe, që aty janë. Ha. Hajde se pa hi para teje. Hajde, mos Po u më të... anë saj qenë jo. Jo, me ka po, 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 që do të mit las duan janë qyshe nga zotit, ma se ka zot! Ku janë donat? Hajde, hajde mrena merë se vallohe s'po moj. Hajde, mere mrena. Hën që atje i kje. Hë, mere. O, oj, oj, holl, shumë që është ai, oj, ti ku... A po dhe, a po dhe, O, zoti mo, i që bre, o, zot, o, kuku, Hajde, hajde, kvota, o, kvota, o, zoti mo, hajde se tako nga... o, o, po, do, o, të vesh dorën, po, që, po, lesë s'me këputi, Por, mos keme këput, O, kuku, o, Kur mos keme... ja, je, bre, të holl, bre, Presjo, ku i keq. Të e luajt mua, ki këto, a ki ato. Ka me dhe këtë mos me... Ma rrëf, zëtit, ma rrëf. Këpote që tash, hajde. E, që shtu pashamigjen, të sumet, që të sen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh për e besit gjithë, po herë që kam problem. O, Arif, sho be qa fshis, sho se ty be një të bo sen, bo është. Gotë, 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 gotë. A ka dole vallë, do, Gotë. me thyen fyt, je po, ha! Një mama bre se ti met nga ndresi telefonit të nditën që edhe me miradin që po flet. Ha, Qa duhet me bo në fund? këtë fënd. Po, Peshtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Dhe tro, O, qopa, kshome. jo, rabi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur kryet video me prej katë farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, po se di unë, të rëdjolën. Të rëdjolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gotë, gotë, gotë. Qa duhet vra ding aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuse që është ai qyshe ku emrin ajo. Subscribe-a? Sup edhe scrub e bëni aty? Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Po, tha subscribe. Subscribe! Su, subscribe, për i thet kë. Ha. Që po thu sup e scrub, vallohet. Jo, me. Subscribe. Edhe gjermanisht. Unë e di o besh për thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për Cile njëri joshta. bre që i të thonë. Po ju e bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjermani. Ha. Gjermanisht është abonirën, ju që jeni në Gjermani e bëni aty abonirën edhe tani vetë YouTube jau kallëzoj ku e qesëm në naj video të re. Ju edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe subscribe, pas o zëte. Po, sup edhe scrub, po. Bane, mos E harroni keni atë me të kuqe, po me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po prekne, mos shëtoni, prekne se Pa, në qysh. a, pa pore me bo ajo? Po. Pa pore ka kam me bo. Mos harroni e bu subscribe. Rif, Hej, kush i shkymi dritat bre? ta drita bes. Jo, ma pas ka, mi pas kam shil syt me plestar kishe u bo terr. Ua, shirri po qu se është. Tash të mos harroni, Ha, e bëni super scrub pa qysh. Edhe u boneren. Mos harroni lëke se valloj pa pare është të besh, po thot djoli pa pare. Edhe na shyhe neve, kanë më knaq, dhe kanë më knaq. Se, s'po më ja centerat kjo. Se kur s'ka ditë më ja centerat, a din? E, centerat ja ty. Pa e fëllesht.